Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kjo është receta shekullore që vresh çdo infeksion të trupit në vetëm 1 minutë. Në këtë video do të mësoni një formulë të fuqishme për të hequr qafe çdo infeksion. Do ju ndihmon të mani larg trupit çdo sëmundje që mund t'ju vrasë. Kjo recetë gjithashtu njihet si toniku i mjeshtrave që në lashtësi, kur njerëzit vuajnë nga të gjitha dojet e sëmundjeve, si dhe epidemitë. Arsyeja pse Master Tonic është i fuqishëm është sepse është gjithashtu i përbërë nga pije freskuese që stimulojnë qarkullimin e gjakut. Përveç kësaj, është antibiotik që vret bakteriet dhe gjithashtu kërpullat, të cilët mund të shkaktojnë infeksione në trupin tuaj. Por cilat janë përfitime shëndetësore dhe përbërësit? Hudhra është një antibiotik i fortë me një gamë të gjerë përfitime shëndetësore. Për dallim nga antibiotikët kimik, që vrasin miliona bakterie miqësore në trupin tuaj, që dhimi i vetëm në ti, janë bakteriet me mikroorganizma të dëmshëm. Hudhra gjithashtu inkurajon dhe rritjen e bakterieve të shëndetshme. Është një agent i fuqishëm antifungal dhe shkatron çdo antiagen, patogen dhe mikroorganizëm të dëmshëm që mund të shkaktojë sëmundje. Qepa është afërmja më e ngushtë e hudhrës dhe ka një veprim të ngjashëm, por më të butë. Së bashku ato krijojnë një duet të fortë luftarak për të luftuar të gjitha sëmundjet të cilat mund të prekin organizmin tuaj. Kale është një barishtë e fuqishme, efikase për sinuset dhe mushkëritë. Ajo hap kanalet e sinuseve dhe rrit qarkullimin kur fillojmë të ftohemi, dhe zakonisht kur na ze gripi, ajo na mban të mbrojtur. Xhenxhefili ka veti të fuqishme antiinflamatore dhe është një stimulues i fortë i qarkullimit të gjakut. Speca djegës janë stimuluesit më të fuqishëm të qarkullimit. Ato luftojnë sëmundje të shumta. Shafrani i indisë është një erëzë e përsosur, pastron infeksione dhe zvoglon inflamacionin. Blokon zhvillimin e kancerit dhe parandalon çmendurinë. Veçanërisht është e dobishme për ata që luftojnë me dhimbjet. Uthulla e mollës. Duhet të ketë diçka shumë të shëndetshme në përdorimin e uthullës së mollës, pasi babai i mjekësisë Hipokrati përdori uthullën e mollës që në vitin 400 para Krishtit për shkak të vetive të shëndetshme. Thuhet se ai e përdori vetëm në dy ilaçe, mjaltë dhe uthullë molle. Uthulla e mollës është e bërë nga mollë të freskëta dhe të pjekura, të cilat më vonë fermentohen dhe kalojnë në një procese rigoroze për të dhënë produkte përfundimtare. Uthulla e mollës përmban pektinë, një fibër që zvogëlon kolesterolin, sidomos kolesterolin e keq, dhe rregullon presionin e lartë të gjakut duke e mbajtur atë nën kontroll dhe të shëndetshëm. Ekspertët e shëndetit pajtojnë që njerëzit kanë nevojë për më shumë kalcium, ndërsa ata plaken. Uthulla ndihmon në nxjerrjen e kalciumit nga ushqimet me të cilat ajo përzihet, gjë që ndihmon në procesin e ruajtjes së forcimit të kockave. Mungesa e kalciumit shkakton një sër problemesh, duke përfshirë humbjen e flokëve, thonjë të dobët dhe dhimbje të brishtët të sistemit tuaj imunitar. Uthulla është e pasur me kalium. Studimet kanë treguar se mungesa e kaliumit si edhe rritjet nga daltë. Të gjitha këto probleme mund të shmangen nëse përdorni rregullisht uthull molle. Kaliumi gjithashtu largon mbetje toksike nga trupi. Beta-karotenet parandalojnë dëmtimet e shkaktuar nga radikalet e lira. Mbajnë lëkurën e fortë dhe të re. Uthull molle është e mirë për ata që duan të humbasin peshë. Besohet se uthulla e mollës dhe mushti i mollës janë të dobishëm në trajtimin e kushteve si kapslëku, dhimbje koke, artrit, kocka të dobta, dispepsi, kolesterol të lartë, diarre, ekzemë, dhimbje të syve, lodhje kronike, elmim të butë të ushqimit, humbje të flokëve, presion të lartë të gjakut, mbipeshë dhe shumë probleme të tjera shëndetësore. Përzierja e tyre është kombinimi më i mirë për të luftuar secilin nga këto kushte. Mbroni shëndetin tuaj duke përdorur antibiotike natyral. Kjo recetë që do ju tregoj më poshtë është antibiotiku më i fuqishëm në tokë që vret infeksionet brenda disa minutave në trup. Përbërësit që ju duhen janë 946 ml uthull molle, gjysmë filxhani hudhër të coptëzuar imë,
gjysmë filxhani qepë të coptëzuar imër, 4 speca të freskët, 1/4 e filxhanit xhenxhefil të grirë, 2 lugë gjethme erike të grirë, 2 copa rrinj shafrani indije ose 2 lugë i pluhur. Udhëzimet: kombinoni të gjitha përbërësit në një tas përveç uthullën. Transferojeni përzierin në një kavanoz. Më pas, hidhni pak uthull molle dhe mbusheni atë plot. Është më mirë nëse 2/3 e kavanozit përbohen nga përbërës dhe pjesë të tjera që të mbushen me uthull. Mbytheni mirë dhe tundeni. Mbajeni kavanozin në një vend të freskët dhe të thatë për të paktën 2 javë. Shkundeni mirë disa herë në ditë. Pas 14 ditësh, shtrydheni mirë për të dalë vetëm lëngu. Përdorini pjesën tjetër të përzierjes kur gatuani. Ky tonik është gati për të përdorur. Ju nuk keni nevojë ta mbani atë në frigoriferin tuaj. Mund ta përdorni edhe në kuzhinë. E përzieni me pak vaj ulliri dhe e përdorni në salca, sallata ose në të zjerrat tuaja. Për përdorimin e kësaj recete, duhet i ndiqni këto këshilla në mënyrë që të përfitoni prej saj. Është rëndësishme që ju të vishni doreza gjatë përgatitjes, veçanërisht kur merrni speca të nxehtë, sepse është e vështirë që të hiqni ndjesinë si shpimi i gjilpërave që mund të keni faltyre. Duhet të keni kujdes, nuatja e saj është shumë e fortë dhe mund të stimulojë sinuset më njëherë. Aroma është shumë e fortë dhe e nxehtë. Ani një fetë portokalli ose limoni, pasi të merrni tonikun për të lehtësuar ndjesinë e djegjes dhe nxehtësisë. Gargare dhe gëlltitje. Mos e holloni në ujë pasi do të zvogëloni efektin. Merrni një lugë gjelë çdo ditë për të forcuar sistemin imunitar për të luftuar të ftohtin. Rritni sasinë çdo ditë derisa të arrini dozën prej një gote të vogël në ditë. Nëse luftoni kundër sëmundjeve ose infeksioneve më serioze, merrni një lugë gjelë me tonik 5-6 herë në ditë. Është e sigurt edhe për gra, shtazana dhe fëmijët. Gjithmonë në përdorime në doza të vogla. Sepse përbërësit janë gjithashtu natyral dhe nuk përmbajnë toksina. Duhet të tregoni kujdes, mos e përdorni me stomakun bosh, dhe fidhoni me një lugë çaji për herë të parë. Kjo përzierje në fillim, nëse nuk jeni mësuar, mund të shkaktojë edhe irritime ose ndjesinë të vjedhës, por me kalimin e kohës, kur ju ta përdorni më shumë, do të mësoheni me të. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bunit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë tu. Rënja e peshës është kthyer në një problem të paraardhshëm. Ekspertët kanë dalë kundër regjimeve drastike që frenojnë njeriu nga ushqimet dhe rekomandojnë kura natyrale të shëndetshme. E tillë është kura me uthull molle dhe lëng limoni. Përfitimet e së cilës do t'i njihni më poshtë në këtë video. Uthulla e mollës ndihmon në uljen e sheqerit në gjakë, nxit ndjesinë e ngopjes, përmirëson tretjen dhe ndihmon në heqjen e kilogrameve të tepërt. Uthulla e mollës nxit rënien e peshës duke forcuar metabolizmin dhe forcon oreksin. Përbërësi kryesor i uthullës së mollës është acidi acetik. Sa më të lartë dozat e acidit acetik në organizëm, aq më lehtë do të jetë ndjesia e ngopjes pas një vakti të pasur me karbohidrate. Përveç kësaj, uthulla e mollës nuk përbën problem për shqetësimet e stomakut, sidomos nëse e merrni atë në masën e duhur, pa egzageruar. Sa më shumë të zgjasë ndjesia e ngopjes, aq më pak kalori do të merrni gjatë ditës dhe me kalimin e kohës, pesha trupore do të arrijë nivele të dëshiruara. Merrni vitamina C dhe ndihmoni në rënien e peshës. Lëngu i limonit ndoshta nuk i shkrini ndyrnat, por detoksifikon organizmin për mrekulli. Por është një burim i shkëlqyer i kaliumit, vitaminës C dhe acidit citrik. Prandaj mund ta përdorni. Nga ana tjetër, disa studime të cilave ju referohemi konfirmojnë se njerëzit që konsumojnë shumë vitaminë C arrijnë që të tresin më shumë yndyrë në krahasim me të tjerët. Në 30 ml lëng limoni gjenden 7 kalori dhe 20% e vlerës ditore nevojshme e vitaminës C. Kivi, speca dhe agrumet janë burime të tjera të shkëlqyera të vitaminës C. Uthulla e mollës dhe lëngu i limonit janë dy substanca natyrale të cilat mund të përfshihen mjaft mirë në regjimet tuaja ushqimore. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që pesha mund të ikë sa hapë mbyllsyt, vetëm duke pirë lëng limoni dhe uthull molle. Mënyra më e mirë për të humbur peshë është nëpërmjet ushqimeve të shëndetshme dhe aktivitetit fizik.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë të tu.